Do t'jem në këto momente me kolegun Arsen Rusta, vion që është ja gërdecin fakt, aq sa është procedure gjyqësore, gjithashtu dhe me impact tek opinioni publik, sot ka edhe një fjalë të Fatmir Mediut, me gjithatë shkojmë me kolegun Rusta, Arsen. Prej 15 mars 2008 vazhdon të jetë i hapur procesi gërdeci për drejtsinë shqiptare, përkatësisht prokurorinë dhe gjykatën speciale, ka tashmë një të pandehur të ri. Ai është ish-ministri i mbrojtjes zoti Fatmir Mediu, i cili pas 3 muaj nga nisja e këtij procesi në gjykatën e posaçme, ka vendosur të jetë vetë i pranishëm. Me një listë prej 5 dëshmitarësh të kërkuar nga prokuroria e posaçme, po vazhdon seanca me dyert mbyllur edhe pa praninë e medias, ndërsa MCN Live ka mundur të sigurojë fjalën e ish-ministrit të mbrojtjes zoti Mediu, i cili para tokës së zezë ose para trupës gjykuese është shprehur se jeta ime prej 15 mars 2008, por e familjarëve të cilët ndodhen në këtë sallë kanë ndryshuar rëndësisht, ndërsa nga ana tjetër ai ndalet në një moment duke thënë se është plotësisht e qartë që rihapja e çështjes penale në ngarkim tim dhe më shumë akoma vazhdimi i këtij gjykimi është haptazi në kundërshtim me kodin penal dhe kodin e procedurës penale në kushtet dhe kushtetutën e Republikës së Shqipërisë e drejta themelore të njeriu. Unë dëshiroj shumë që mos jetë një proces politik, pasi gjyqtare prokurori kanë aftësitë që të palët, por nga ana tjetër druajse është i tillë. Rihapjen e procesit ndaj tij zoti Mediu e konsideron si një proces politik dhe ai kërkon që ky gjykim të pushohet, ndërsa nga ana tjetër gjyqtare Elena Gjoka vazhdon me një listë gjatë dëshmitarësh të kërkuar fillimisht nga prokuroria e posaçme, dy prokurorët Klodian Bravo dhe Arben Kraja, nga ana tjetër edhe me një listë të kërkuar po ashtu nga mbrojtja. Pritet që javën që vjen këtu të jenë edhe emra apo personazhe publike politik me styrë ish-ministra dhe djali ish kryeministrit Berisha, zoti Shkëlqen Berisha, i cili po ashtu ka dëshmuar në fazën hetimore duke thënë se nuk e lidh asgjë me gërdesim. Po për te i kësaj ka pasur sot edhe ekspert të ish punishtës e demolimit apo demontimit të municioneve luftarake në Gërdec dhe ish stafi i Ministrisë së Mbrojtjes të cilët janë përgjigjur pyetjes së gjykatës, po ashtu edhe palëve në proces si prokurorinë edhe mbrojtjen. Nuk dihet arsye pse zoti Mediu ka zgjedhur të jetë i pranishëm sot në këtë seancë, por nga ana tjetër ai në fjalën e tij para gjykatës ka kërkuar edhe shpjegime. Ai thotë, cili është baza ligjore që i ka dhënë të drejtë prokurisë të ngrejë akuzë ndaj meje pasi kanë kaluar më shumë se 10 vite nga 15 marsi vitit 2008, momenti ku mendohet të jetë kryer vepra penale. Cili ne në kodin penal parashikon pezullimin e parashkrimit të ndjekjes penale? Pra janë pyetje që ai ngret duke argumentuar se kjo çështje është gjykuar, kanë kaluar shumë vite dhe nuk mund merret në akuzë ose i panderu. Nga ana tjetër SPAK ka argumentuar se me vendimin e gjykatës së lartë, i cili dha dritë jeshile, çështja me Mediu nuk është gjykuar asnjëherë dhe kjo është arsyeja pse gjykohet në këtë moment nga prokuroria e posaçme, e cila ka dërguar një kërkesë penale gjykatës së posaçme duke marrë të panderur zoti Mediu për akuzën e shpërdorimit të detyrës kryer disa herë në bashkëpunim dhe në kuadër të kodit penal ushtarak. Po ajde. Çfarë do thotë ai fjalimi zotit Mediu? Ju citua disa detaje të cilat kanë të bëjnë me procesin i cili mund konsiderohet edhe si politik në rreshta. Po nga ana tjetër, me sa un pash, kishte edhe një fjalë të ndjerë drejtuar edhe familjarëve, ndoshta për nga impakti i dhe për masat e kësaj ngjarje. Është sjellje për politikani, është pra çfarë elementi është ky? Si mund të ndikoj, se jo kushdo bën pra veprime të tilla dhe pikërisht atje, jo në media, se është tjetër gjë kur sqaron marrëdhëniet, pozicionin, gjë që zoti Mediu e ka bërë edhe më herët. Në fakt, në fjalën e tij zoti Mediu shprehet se është munduar të shmang sa ka mundur reagimet publike, qoftë mediatike për çështjen Gërdeci, para tokave të zeza dhe para familjarëve. Ai shprehet se do doja shumë ta riktheja nga e para këtë çështje për mos ndodhur kurrë, por nuk kam asnjë forcë dhe vetmja gjë që mund bëj është ti bashkohem dhimbje së familjarëve duke cekur edhe faktin se ka ndikuar jo pak ajo tragjedi në jetën e tij si edhe familjarëve të 26 viktima dhe 100 plagosur, por nga ana tjetër sot ai ka folur si i panderi drejtësisë në këtë moment do duhet gjykata të vlerësojë nëse do të merret apo jo parasysh kjo ndjes të paktën brenda një salle gjyqësore, por qoftë edhe publike, por ligjërisht nuk është se ndikon ky fjalim, por nga ana tjetër përveç ndjesës ai ka kërkuar edhe përgjigje pse është marrë pandehur mbi çfarë provash të reja, duke thënë se viti 2008-2009
2009, spak edhe pse ka rihapur çështjen prej 2 vitesh, nuk ka mundur të sjellë asnjë provë të re. Nga ana tjetër mbetet për të parë përgjatë këtij gjykimi në themel nëse spak do të ketë një as në mëng, do të ketë prova që ende si ka bërë publike, por ata thonë se akuza që kemi ngritur për zotin Mediu është e bazuar në prova e fakte dhe është e ligjshme. Gjithsesi, ky është një gjykim në themel, është një gjykim i cili pati një debat, do të ishte gjykim i shkurtuar apo gjykim i zakonshëm. Fillimisht zoti Mediu kërkoi një gjykim të shkurtuar, më pas urtor hoq dhe jemi në fazën e gjykimit zakonshëm, çka pritet të zjas nga njëra anë, nga ana tjetër i ka hapur rrugën çdo momenti procedural, qoftë një dëshmi e re mund të kthehet në provë, por mbetet për tu parë. Janë kërkuar emra të rëndësishëm, mes tyre dhe Luan Hoxha, i shefi shtabit përgjithshëm, i cili sot është një azilant politik në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por nga ana tjetër një personazh i cili konsiderohet mjaft i rëndësishëm edhe për SPAK edhe për deklarimet që ai ka dhënë. Po, shkurtimisht procedurali çfarë ndodh nga ky moment që mbeti pandehur me diu? Dhe çfarë rrezikon nëse nga ky moment gjykimi vazhdon? Do t'jenë në palët të cilët kanë listën e dëshmitarëve, më pas do t'dilet në provat shkresore dhe në rast të gjedjes fajtor, paktën në këtë vepër penale, minimumi është nga 7 deri në 15 vite, po gjithmonë deri në fjalën e fundit të vendimit apelit gjykatës posaçme. Në këtë shkallë parë është vendosur që hetimi ndaj zotit Mediu dhe gjykimi të jetë në gjendje të lirë dhe edhe në rast të një dënimi ai do të ketë mundësi të përballet me drejtsinë në shkallën e dytë në apel në gjendje të lirë. Faleminderit Arsen për gjithë sa solën në vëmendje.